Përshëndetje të nderuar televizionistë, si ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Ditën e djeshme në qytetin e Delvinës është mbajtur mbledhje radhës së Këshillit Bashkiak me rendite, paketa fiskale dhe buxheti për vitin 2016. Është zhvilluar ditën e njëjtë në sallën e mbledhjeve në bashki, mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak të Delvinës. Mbledhja u zhvillua me pjesëmarrjen e të gjithë këshilltarëve, ndërsa kishte si renditë miratimin e paketës fiskale dhe miratimin e buxhetit të bashkisë Delvin për vitin 2016. Zëvendës kryetari i bashkisë, njëkohësisht edhe përgjegjësi i zyrës së tatim taksave në bashkinë e Delvinës, Dritan Xhaferi, në fjalën e vet ka dhënë detaje për disa ndryshime tarifash për paketën fiskale. Nga 7500 lekë propozojmë të ketë 7000 lekë. Për subjektet me sipërfaqe nga 31 deri në 50 metra katror, propozojmë gjithë nga 11000 lekë deri në 8000 lekë. Drejtoresha e financës në Bashkinë e Delvinës, Eleni Jorgji, ka relatuar për buxhetin. Bashkia e Delvinës në bashkëpunim me Delvinë të Sarit, pasi përpunoi të gjitha të dhëna financiare, ka bërë mbyllin e vitit duke paraqitur planiush një akt trakobit, në të cilën paraqiten të gjitha pjesët të bërse të buxhetit faktik dhe realizimin tij për vitin 2015. Në fund, të gjithë këshilltarët miratuan paketën fiskale dhe buxhetin e bashkisë për vitin 2016. Ende Vinçi i rrëzuar në portin e Mallrave në qytetin e Sarandës pranë Limion është jashtë funksionit. Në këtë port operojnë vetëm ato anije që kanë në bordin e tyre vinç për ngarkim dhe shkarkim të mallrave. Po të hedhish një sy sot në portin e mallrave të Sarandës në Limion, shikon të njëjtën pamje si në muajin shtator, kur era e fortë dhe e paparë ndonjëherë në qytetin ton, stuhia pra që përfshiu qytetin në muajin shtator, rrëzoi vinçin i cili shërbente për shkarkimin dhe ngarkimin e mallrave nga anije tregtare, të cilat sillnin mallra në këtë port. Kan kaluar tashmë muaj dhe qytetarët e Sarandës shikojnë të njëjtën pamje që tregojnë fotot në ekran, ku porti i mallrave dhe i peshkimit është nën pushtetin e këtij vinçi të rënë pas një stuhie të ndodhur, i cili gjendet jashtë funksioni. Asnjë pjekje për ngritjen dhe merremetimin ose zvendësimin e vinçit të dëmtuar. Në portin e Limionit prej muajsh vijnë vetëm ato anije që mund të kryejnë me vinçet e tyre shkarkimin ose ngarkimin e mallrave. Në këtë port sot shikon ende vinçin të rrëzuar, varka të dëmtuara dhe vend ankorimi i zënë për anijet e peshkimit. Përveç pamjes së shëmtuar, mungesa e vinçit është baraz dhe me mungesë të ardhurave në arkën e portit të Sarandës. Me një investim të qeverisë shqiptare në përmjet fondit të zhvillimit, ka përfunduar në Imar Unaza 1 Maj, një rrugë kjo me funksione shumë dimensionale. Përfundon Unaza 1 Maj në Himar. Ajo nuk është ndërtuar thjesht si një rrugë ndihmëse për të evituar fluksin e trafikut në Spile, por një segment rrugor model për të gjitha qendrat e banuara në bashkinë e Himarës. Për himariotët është padyshim rruga më e bukur e ndërtuar ndonjëherë. Një rrugë e gjerë me trotuarë, një rrugë piktoreske me ndriçim, një rrugë që nuk ndihmon vetëm trafikun e dëndur në Spile, por edhe ka vlera të mbrojtjes mjedisore dhe akustike, duke i dhënë drejtimin e duhur drejt dedikimit të turizmit të Spiles. Bizneseve u jep më shumë mundësi të kryejnë furnizim me shërbimin e dedikuar për turistët që do të popullojnë Himarën muajt e verës. Një rrugë që do të zhvillojë fuqishëm një zonë të re të banuar të Himarës me shumë njësi shërbimi që funksionojnë aktualisht, por do të ngrihen dhe së shpejti natyrisht me leje të përkatëse, duke mos bërë gabimet e skaluarës për të ndërtuar pa një plan apo miratim përkatës të institucioneve. Kjo arterie është një investim i qeverisë shqiptare nëpërmjet fondit të zhvillimit. Le të ndiejmë tani një njoftim të Komisariatit të Policisë së Sarandës. Komisariati i Policisë së Sarandës njofton se në datën 3 shkurt 2016 ka referuar materialet në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Sarandë për shtetasin me inicialet AR, vjeç 24, banues në fshatin Bamatat të Delvinës. Për një vepër penale, pasi dyshohet se në datën 2 shkurt 2016 në fshatin Markat ka goditur me mjete të forta shtetasin me inicialet FC, vjeç 63, banues në këtë fshat. Ditën e shtunë fillon faza e dytë e kampionatit kombëtar për kategorinë e parë në futboll, ku ekipi ynë i futbollit do të ndeshet në fushën e vet me ekipin e Dinamos.
Pas një pushimi një mujor ditën e shtunë fillon faza e dytë e kampionatit kombëtar të kategorisë së parë në futboll, ku ekipi ynë i futbollit Butrindi do të ndeshet në fushën e vet me ekipin e Dinamos. Trajneri i ekipit tonë të futbollit tregon se ekipi ynë po përgatitet me intensitet për të arritur formën sa më optimale në ndeshjen me Dinamon. Ai tregon se tashmë te Butrindi janë zyrtarizuar dy afrimet e para. Bëhet fjalë për futbollistët Lorenzo Shehaj dhe Ardit Qejvani, i pari sulmues dhe i dyti mesfushor me tiparet avancuara. Sipas tekniku të Butrindit në ditët në vijim pritet konfirmimi zyrtar dhe për dy futbollistë tjerë të cilët kanë arritur akordin parimisht për të luajtur fazën e dytë me ekipin e Butrindit. Pra, tekniku Sheu thekson se mbrojtësi Kuci dhe portieri Hallunaj mbeten pjesë e ekipit Butrindit pasi ata me paraqitjen e tyre e kanë justifikuar besimin e stafit teknik. Në videolajmin e sotëm do të shihni se si një majmun që shoqëron shoferin e autobusit në udhëtim, në një moment i vjedh ushqimin e ditës. Në videolajmin e sotëm do të shihni miqësinë e shoferit të autobusit me majmunin. Majmuni shoqëron shoferin gjatë udhëtimit, por ndonse shoferi u ushqen atë me banane, majmuni nuk mjaftohet vetëm me kaq. Në një moment, majmuni tregohet i pabes, ai i vjedh ushqimin shoferit të autobusit. Për më tepër, ndiqni video. I don't drop it on the floor. What's wrong with you? Hey, say bye to everyone. Bye. Hey, say bye to everyone. Oh. I don't drop it on the floor. What's wrong with you? Hey, say bye to everyone. Bye. Hey, say bye to everyone. Të nderuar teleshikues, ndoqët që edicionin informativ të ditës së sotme, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.